Të tjerë të Burgosur priten që së shpejti të kalojnë në regjimin e posaçëm. Katër të dënuar kanë kaluar te 41 bis në muaj nëntor, duke çuar numrin e të izoluarve në 8 gjithsej. Qëllimi i këtij regjimi për ministrin e drejtësisë Ulë Simanja është për të ndërprerë komunikimin e të dënuarve të rrezikshëm me ushtarët e tyre jashtë. Nëpërmjet regjimit posaçëm, ne arrim të realizojmë parandalimin e aktiviteteve të mëtejshme të paligjshme, duke shmangur kontaktet mes eksponentëve tepër të rrezikshëm të Burgosur dhe ushtarëve të lirë të krimit organizuar. Vetëm në muajin nëntor kemi vendosur 4 eksponent të krimit organizuar në regjim posaçëm. Ti regjimi, nisur nga rrezikshmëria shoqërore dhe aktiviteti i tyre kriminal, mund t'i nënshtrohen edhe të tjerë të dënuar dhe të paraburgosur. 8 personat e izoluar në 41 bis janë Aleksandër Llanaj, Fatmir Pietri, Redjan Raja, Arber Çekaj, Arbion Aliko, Emiliano Shulazi, Endrit Qyqa dhe Genci Balla. Regjimi i posaçëm monitoron të Burgosurin 24 orë me kamera, dhe nuk lejohen takimet me botën e jashtme.